Jemi me lajmi fundit të ndërruar teleshikuese, kemi ndërprer për pak minuta fjallën e kryeministrit Edi Rama, është konfirmuar në këto momente për Ora News largimi Edmond Hadjinastos nga posti i ministrit të transporteve dhe infrastrukturës. Kujtojmë se zoti Hadjinasto është ministri i dytë i Lëvizjes Socialiste për Integrim që largohet nga kabineti qeveritar Rama pas dorëheqjes Nasip Naços nga posti i ministrit të drejtësisë në vitin 2015. Ky ndryshim në kabinetin qeveritar, kujtojmë se vjen dy ditë pas një takimi që u zhvillua me kryeministrit Edi Rama dhe kreu të kuvendit, njëkohësisht kryetari i LSI-s Ilir Meta, pas të cilit u tha se nuk diskutohet vijimësia e koalicionit, ndërkohë Hadjinasto në këto momente mësohet se ka mbërritur në kryesinë e kuvendit, në zyrën e kryetarit të kuvendit, njëkohësisht kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim zotit Meta. Nuk dihen ende arsyet e kësaj dorëheqje të ministrit të transporteve Edmond Hadjinasto, të paktën deri në këto momente nuk janë bërë publike për mediat, ato do t'i mësojmë pak minuta më vonë. Kujtojmë gjithashtu se ky largim i ministrit Hadjinasto vjen pra pas dorëheqjes ministrit të drejtësisë Nasip Naço, i cili u zvendësua më tej nga ministri aktual Ylli Manjani. Ka pasur edhe ndryshimet të tjera në qeveri, kujtojmë këtu edhe largimin e ministrit për marrëdhëniet me parlamentin Ilirian Celibashi, i cili u zvendësua më tej nga zonja Ermonela Felaj. Kanë qënë këto ndryshime dhe impulset e reja në qeveri, ndërkohë që pritet pra që të jemi dhe në prag të një procesi zgjedhor në zgjedhjet e dibrës,